Leonora e Kupi, gjatë kohës e pas luftës, mbetët të jetë njëra ndër më originalet e estradës kosovare. Leonora Jakubi ka treguar se është një raport dashurie, pranoj si ka një romancë dhe personi nuk është publik dhe nuk është i njohur. Subscribe kanalin Shqipfy që të silet reate fundet nga show Bizi Vendor. Sharmi i Leonorës është i pak krahasueshëm, e gjithashtu stili i saj tashmë let i identifikueshëm, admirohet në masë. Pika e dobët e këngëtarës së muzikës babice mbeten fustanët elegant, glamurës dhe unik. Kë me të cilin po e shene është pa dyshim një nga më të bukrit që aja e ka bardhër ndonjëherë në trupë.